Kryemisht të Klan Kosovës, po takohemi edhe sonte me pak minuta vones, në fakt jo me pak, po me gogja minuta vones, dhe kjo përshka këtë skemës shumë të ngjeshur programore, diçka e tillë pritet, sidomos në ditët në vazhdim, me qenë edhe fushata edhe aktivitetet që kanë të bëjnë me të, sa po vinë e po intensifikohen. Rrëdhëmisht do të intensifikohen edhe debatet, edhe përplasjet, edhe gjithçka ndodh rreth kësaj çështje. Sidoqoftë sonte me neve këtu në kuadër të edicionit analizës është i ftuar kandidati për deputet nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Zotëri Anton Qoni. Zotëri Qoni, mirë se keni ardhur në studion e Klan Kosovës. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zotëri Qoni, pashmangshëm këtë intervistë me juve sonte do ta nisim mbi atë se çfarë kemi parë sonte për rreth sondazhit që u publikua pak më përpara në rubrikën e kurrë dhe këja prapë është subjekti i tretë politik me një ulje të vogël krahasuar me javën e kaluar. Si ishin ju këto sondazhe dhe cila është prishmëria juaj? 17.2% LDK-ja del në këtë sondazh, derisa vendosja është e para me 43.8%, ndërkohë që para jush po ashtu është edhe PDK-ja me 21.1%. Unë tani po njoftohem me këtë sondazh, as nuk e di kush e ka bërë sondazhin. E ka bërë Instituti Pipos, që drejtohet nga Fisni Kalimi. Një. Po, si do qoftë, sondazhi më i mirë është ajo që ne e shohim në teren. Unë jam kontakt të vazhdueshëm me strukturat e Lidhjes Demokratike të Kosovës, posaçërisht me degën e LDK-s në Prizren, ku jam edhe vetë kryetar. Dhe mundem me thanë me përgjithësi se është gjendja e njëjtë si në zgjedhjet e kaluara nacionale. Dhe besoj që ky rezultat apo kjo përqindje në fakt me 14 shkurt do të jetë prafërsisht i njëjtë me zgjedhjet e kaluara nacionale. Çka po bazoni këtë? Sa në terren, në çfarë kuptimi? Po, do thotë jemi me të njëjtë. Sigurisht që sondazhi është, domethënë respondent ka pasur edhe nga Prizreni. Mirë. Ne kemi përvoja me këto sondazhe. Sondazhet e kaluara ne në vendostin 4% në zgjedhjet e kaluara, më lart se partia e dytë. Edhe a mundohet të tani njëjtë që t'jeni edhe 4% më poshtë se kjo? Ja, ja. Ne do t'i marim në konsiderat sondazhet, edhe është një, temi kështo, një ndër faktorët që ne me rishiku veten. Por unë edhe herë për sëris, do të të jemë kryetari i degës, i takojt njëta struktura, i takojt njëtit votos, i takojt njëtit familje me të cilët kem qenë e garë edhe në zgjedhjet e fundit. Edhe unë nuk shoh ndonjë ndryshim në aspektin kvantitativ dhe kualitativ. Do të të jemi të njëtit i njerëzit, dhe besoj që edhe në zgjedhjet e radhës ne do e kemi të njëjtin rezultat. Gjithë zhvillimet që ndodhen ndërkohë, zoti Quni, prishja e koalicionit me vetëvendosjen, më pastaj dalja Vjosa Osmanit dhe Haxhi Avdylit nga LDK-ja, e zhvillimet deklarime besa të Agim Veliut, po thonin që nuk e kanë dëmtuar fare LDK-n? Ora nuk e thash që nuk është dëmtuar. Me që se po pritni që të ketë rezultate të njëjta me vitit kaluar. Po, po nuk është ky rezultat siç prezantohet këto 17.2%. Unë e një forcën e apo peshën politike të gjdo ish antarit që ka pas përgjësit të ndryshme në Lidhjen Demokratike të Kosovës, po flasë për degën ku unë jam kryetar, dhe jam mësi i vedishëm se sa për kras kanë, po sa që ishën nga momenti kur përfundimisht zonja Osmani, zoti Avdyli dhe të tjerët tani gjindën në listën e vetëvendosjes. Edhe situata ka ndryshu, kurse për deklaratat të cilat ju po i theksoni, murët me ndohë që ndonjë deklarat edhe murët me ndiku në një disponim ditor, por ne flasim për një gjendje të përgjithshme të Lidhjes Demokratike të Kosovës, sepse lapsuse apo deklarata që mujnë me nxit ndonjë reagim, janë deklarata të përgjithshme, të përditshme nga gjitha partitë politike. Po
po nuk ndërtohet disponimi apo besueshmëria ndaj ndonjë partie politike në bazë të një deklaratë. Ndërkohë, kur po thoni që situata është mirë në terren dhe LDK mund dalë siç ka qenë zgjedhjet e kaluara, e bazoni vetëm Prizren apo edhe në regjionet tjera të Kosovës? Unë flasim me kompetencë për Prizrenin, po edhe gjitha takimet e përbashkëta me kryetaret e degëve të qyteteve të ndryshme, regjioneve të ndryshme, është prafërsisht disponimi njëjtë. Do thotë kemi degë apo regjione ku mundet presim ngritje, ka dhe degë që mundet me pasë ndonjë ulje të vogël. Në kone Prizren, me qenë se jeni kompetent, pra më kompetent të flisni për Prizren, degë që drejtoni në kuadër të LDK-s, sa ju ka dëmtuar largimi i zonës Osmani dhe më konkretisht i ish deputetit, zotit Haxhi Avdyli? Po e thash edhe më herët. Natyrisht që lidha demokratike e Kosovës do të ishte më mirë, po të ishin edhe zonja Osmani dhe zotri Avdyli brenda lidhës demokratike e Kosovës. Po tani jemi para një akti, kur këto gjëra jenë definu, tani ata jenë në listën e vetëvendosjes, por nuk leviz votusi lidhës demokratike e Kosovës aq let nga një formacion politik për shkak të një lidhshmërie emocionale apo çfarë do arsye me një individ. Do thotë Lidha Demokratike e Kosovës e ka një elektorat shumë stabil dhe jam më së miri se ato që ndrojnë lojal Lidhës Demokratike të Kosovës. Dikur bashkëpunëtor që të dy, tani konkurrent direkt në zgjedhje. Si po i sheni zonën Osmani dhe zotin Avdyli? Nuk ka diçka që mua më pëlqen, atë thash edhe më herët. Ka diçka që ju pëlqen? Jo, absolut nuk më pëlqen që gjindën tani në një parti tjetër. Do të doni të shenë andën LDK? I kemi bërë, unë e meqët e mi, po edhe kreu ma i lartë i Lidhës Demokratike të Kosovës, që të kemi një gjuhë të përbashkët për në tarmën tonë, po tani jemi në këtë situatë. Unë nuk e shoh aq tragjike. Zonjëri është i lirë, me shpreh qëndrimin, vlerësimin, edhe ta gjej veten aty ku mendon që morët me dhënë kontribut. A kanë cak target kryesor votuesin e LDK-s për surat në fjalë? Si po mendoni? Për t'i marrë, po për t'i bartur në vetëvendosje dhe për t'i fituar votat, pra zonja Osmani e zotë Avdyli? A kërkojnë vota vetëm tek antarët e LDK-s apo diku tjetër? Nuk e di. Po ju seshin ja, po dëmtoni ju a ju? Ja, kështu, do të thotë në një takim që i kemë bërë me strukturat e LDK-s në Prizren, unë kam kërku që të identifikohen të gjitha ato që kanë ndonjë përgjegjësi brenda strukturës, antari kryesisë apo kryetari ndonjë nëndege, dhe ne kemi arritur që të identifikojmë 4 personalitete. Tre për tyre kanë qenë antarë të kryesisë dhe një pjesë të tyre pashtu edhe kryetarë të nëndegë. Unë kam, pasi janë identifiku, kam bashkëbisedu dhe përfundimisht qëndrimi tyre ka qenë që do t'i qëndrojnë afër zonjës Osmani dhe me 7 janar me miratimin e kryesisë unë i kam lirun nga gjitha përgjësit. Do thotë kjo ishte para se zonja Vjosa Osmani të inkuadrojnë e listën e vetëvendosjes. Kjo është tani gjendja jo, ne vazhdojmë. Ndërkohë, një votuesit elektoratin në takimet përdeshme me ta, qka thona, diskutohet kjo qështje, se u larguan, sidomos në Prizren, me qenë se zotja Avdyli vjen nga Joan? Po ne kemi të ditur se zoti Avdyli do të thotë që në fillim është identifiku si përkras i fuqishëm i zonjës Osmani në kauzën e saj. Dhe tani janë shterë të gjitha ato bisedat, komentet e tjera, dhe mbesoni se dhe nuk mirëm i më fare me këtë qështje. Apo isheni si konkurent në listën e vetëvendosjes dhe me listën Guxha, apo ishini si konkurent, apo ju dëmtuar? Da ishojmë konkurent të gjithë, momentin që dikush faqet, po. Të denjë për të amon? Jo, të gjithë kandidatit jenë konkurent, të gjithë jenë konkurent, por
Unë jam me se i bindur, shembull nëse marrim zotin Avdyli, ai nuk kam arrit ta ketë besueshmërinë ashtu si që ka pasë në lidhe demokratike të Kosovës. As deputet nuk do të bëhet sipas jush? Më falni? A nuk do të bëhet deputet sipas jush? Nuk e di a do të bëhet, sepse nuk e di sakt strukturën e vetëvendosjes, por jam e si sigur që nuk do e gëzoj besimin brenda vetëvendosjes si që ka pasë në lidhe demokratike të Kosovës. Apo i friksohen e konkurencës që ta shtrojmë pyetjen nga një kënd tjetër? Apo i friksohen e konkurencës nga këta dy? Nuk ka asë arsye të friksohemi. Se nuk ka arsye? Ja, asë arsye nuk ka të friksohemi. Kanë qenë njerëz të votuar, janë njerëz të njohur për votuesit kosovar. Pse s'kanë arsye? Po, kjo është realiteti, ne hymë në garë, do të thotë ata. Pastaj ata asgjë të ofrojnë për votuesit që t'ju friksoj juve? Absolut jo. Edhe i herë po tencoj, jem komunikim përditshëm, aktivitetet përditshme me gjitha strukturat, me gjitha forumet që janë funksionale në degën e lidhjes demokratike të Kosovës dhe mundem të them se asgjë nuk ka ndryshuar me largimin e disave nga dega e LDK-s në Prizren. A kanë marrë me veti frymën rrugovjane ose rrugovizme, se kështu është interpretuar që zonja Osmani, pra është një rrugovist e vërtet dhe ajo e bartë një fafur me Bajrakun për këtë? O nuk mund është e marrë frima rrugovjane, nuk ka diçka që bartë, të merë në valigje dhe dërgën ku ke dëshirë. Frima rrugovjane është në mesin e qytetarve, e posa që është theksume brenda lidhës demokratike të Kosovës. Dhe kushdo që pretendon që mundet nga një strukturë politike me marrë frimën rrugovjane dhe me transferu apo me eksportu në ndë një parti tjetër politike, e posa që është në vetë vendosje kur mohot filozofia rrugovjane, personaliteti prezidentit Rrugova, është diçka e pamundur. Do të thotë. Po thoni mohot personaliteti. Është një deklarat pas një bas. Se po thoni zoti Shuni që mohot personaliteti Rrugovës. E kemi parë vizitat e zotit Kurti tashmë në ato janë simbolike. Simbolike. Ato janë simbolike. Çka duhet bëj Albin Kurti që tregoj që po e respekton Rrugovën? Po duhet të reflektoj si president Rrugova. Duhet të reflektoj? Po. Çka në kupton kjo? Unë ndëgjoj posaçërisht nga veteranët e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe e citojnë kur për të parë herë do të thotë në zhvillu zgjedhjet nacionale disa simpatizus, tifoz, batizjart, i thënë prezidentit Rrugova, ne do i marim 100% të votave, qeverisin e tjera tjera. Thotë jo, ju lutëm, tani jemi në pluralizm, është demokraci, du të ketë vota edhe për parti tjera. E vetë slogani krejt dhe drejt, të regonë se është diçka, diametralisht e kundërt me filozofinë rrugovjane. A mund të arritë qëllimin zoti Kurti dhe lëvizja vetëvendosje për të marrë kredit, themi kushtimin shumicën? Jo, nuk e besoj. Nuk e besoj. Janë disa momente emocionale që munden më shumë psikologët me elaboru pse ndodhin këto gjëra, por tani me kohë, me mundësinë e prezentimit të programeve politike, qytetarët do e vlerësojnë se cila parti politike është me kredibile për të udhëhequr qeverinë e Kosovës. Qka po doni thoni saktësisht me këto që janë psikologët që mund të asharojnë një gjendje psikologjike? Qka saktësisht? Normal që krijohen dhe situata kur natyrisht të gjithë ne jemi në ndikimin e disa emocioneve që krijohen. Se kur është kriju qeveria në koalicion apo partneritet mes Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe vetëvendosjes të priturat kanë qenë të mëdhaja. Edhe me momentin kur ky partneritet është ndërpre, thjesht krijohet një situatë konfuze dhe varet tani kush përfiton më shumë nga kjo situatë. Vetëvendosja tentoi që për këtë punë të akuzoj Lidhjen Demokratike të Kosovës, që në fakt ishte krejt situatë tjetër. Edhe për një fazë, qytetarët e kanë besuar.
Po tani, kur jipet punësia, ti jipet spjegime se ku është gjeneza e problemit, qytetarët e kuptojnë që për një kohë kanë qenë edhe të mashtruar edhe në ndikimin e informatave që nuk ishin të saktë. Dhe ku është gjeneza e problemit në fakt si pas kjo është zoti Qunis? Janë dhënë disa versione. Nuk është e marrën vesh saktësisht pse urzua qeveria Kurti? Po, une po rikthehem në momentin kur mbaj takimi i Këshillit Sigurisë Kombëtare dhe kur diskutohi në mes të kryeministrit Kurti dhe prezidentit Thaçi se me cilën gjendjen e duhet me vazhdu me menaxhu situatën me pandeminë. Kur zoti Thaçi insistonte që duhet të shpallë gjendje e jashtëzakonshme, që do të thotë shumë autorizime do të kalonin në nivelin e prezidentit, edhe ishte kundërshtimi i zotit Kurti. Por e tëra ja ngjarje përfundoi pa marrë ndonjë vendim. Thjesht ishte një lloj interaktiviteti mes gjithë aktorëve, posaçërisht komponentës së sigurisë, do thotë aty ishin komandanti i FSK-s, drejtori i policisë, i AKI-s, ministrat relevante të tjera. Por nuk pat vendim. Dhe medaljen ton nga ai takim, zoti Veliu u pyet nga gazetarët për mendimin e tij. Nga Shkodrani? Po, nuk e di sakt. Dhe ndërkohë e kuptuam se zoti Veliu e ka shprehur mendimin se është koha të shpallet gjendje e jashtëzakonshme. Dhe unë e shoh të pa kuptim vendimin e Kurtit që pa e konzumu këtë temë me kryetarin e partisë, me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotin Mustafa, do thotë e shkarkon nga pozita e ministrit. Kurse në një marrëveshje për të arritur koalicionin, në ndër ato dispozitave apo pjesë të marrëveshjes, ishte që për çdo situatë që mund të krijojë ndonjë paqartësi, liderët e partive të gjejnë kompromisin e përbashkët. Por në ndërkohë, par mbrëm, Driton Selmana, e zëvendës kryeministri, ishte i ftuar në Rubikon dhe tha që në fakt arsyeja kryesore e prishjes së koalicionit kanë qenë prishja e raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nga ana e Kurtit, natyrisht, nga ana e qeverisë Kurti, siç thonte ai. Prandaj thash që nuk është se kemi shumë të qartë arsyeën e vërtetë pse u prish qeveria. Po, nëse u kujtohet, zoti Mustafa ju drejtu, do thotë zotit Kurti, që të rishikoj vendimet. Do thotë ishin dy çështje kryesore. Para ishte përmirësimi i raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe dyta ishte rishikimi i vendimit për shkarkimin e zotit Veliu nga detyra. Do thotë janë këto dy çështje që e kanë pru të... Ju i pasat kërkuar pa ka shumë zotit Kurtit një të gjë edhe në kuvend, pa në seancën, kur edhe pa të rënë qeveria. Po, do thotë pas ju morë vendim që deputetet e Lidhjes Demokratike të Kosovës duhet të votojnë mocion, që nuk do të vazhdojnë partneritetin apo koalicionin me vetëvendosjen. Ne patëm një paraqitje zotit Kurti dhe deputetëve të vetëvendosjes, ku ato e etiketonin apo Lidhjen Demokratike të Kosovës e bënin përgjegjëse. Unë me të vërtetë isha interesuar. E kemi edhe videon e asaj kohë ku ju kërkonit që zoti Kurti pra ta rishikonte edhe një herë vendimin për shkarkimin e zotit Veliu dhe do ta ndjekim edhe një herë për ta parë. Unë do e bëj të pamundurën nëse ju i rishikoni këto vendime. Pasi të mirët pauza për një orë, unë me urgjencë do e kërkoj do e takoj kryetarin Isa Mustafa. Me urgjens do të bisedoj me gjithë deputetet që ta tërhekin mocionin nëse ju e rikëthëni zotin Agim Veliun në detyrën e ti edhe nëse ju reflektonin lidhe me taksen e cila është kusht
nga tërë komuniteti ndërkombëtar. A keni pas me gjithë mend këtë që vërtet do të rikthehen të dhënë pozitat e njëjta me vendosin? Po. Po, se kam qenë personalisht shumë i angazhuar që të arrihet koalicioni mes LDK-s dhe vendvendosjes. Ishim edhe në kushtet e pandemisë. Edhe ishte një shpresë tek qytetarët se ky koalicion do i lëviz gjërat përpara. Posaçërisht në luftimin e krimit të organizuar korrupsionit e tjera. Dhe tani ne arritëm në një situatë ku kjo shpresë po shuhej. Edhe që ishte paradoks, do thotë me një partner të cilët ne ja dhamë besimin që me udhëheq me Kosovën, thjesht shëndrohet në sulmosin më të madh në drejtim të lidhjes demokratike të Kosovës. Edhe unë e kisha me sinceritetin më të madh që të shfrytëzoj edhe mundësitë e fundit që t'i lus nëse natyrisht krijoj kjo mundësi nga Zoti Kurti dhe deputetet e vendvendosjes, që edhe herë të marrim pak kohë edhe të diskutojmë këtë çështje. Por nuk pat thjesht disponim pozitiv, si duke kjo situatë veç kishte marrë... E ka dëmtuar shumë aja kohë? Si? E ngjarja, ju ka dëmtuar si LDK? Po, është një periudhë kur ndoshta qytetarët edhe kanë krijuar një bindje se përgjese është lidhja demokratike e Kosovës. Por nëse ne e shohim, do thotë, gjenezën e problemit, absolut nuk është përgjegjësi e lidhjes demokratike të Kosovës. Sepse nuk janë përmbajtë normave elementare mbi të cilat ndërtohet një partneritet i sinqertë. Ndërkohë, pas parasysh gjithë këto zhvillime, a është i hapur një opsion ku në të ardhmen mund ta shohim një koalicion ndërmjet vetëvendosjes dhe LDK-s? Ne, kur e diskutojmë këtë çështje brenda strukturave të lidhjes demokratike të Kosovës, nuk shohim ndonjë pengesë në të ardhmen në raport me partitë e ndryshme. Po natyrisht që kemi përvojë. Do thotë kemi përvoja të ndryshme, me gjitha partitë ndryshme, por me vetëm partitë të ndryshme. Dhe tani ne bukurmirë dimë natyrën e çdo partie. Dhe natyrisht nëse në tarmën bëjmë koalicion me ndonjë parti politike, do të jemi të kujdesshëm edhe në ato gjërat për të cilat janë të priturat që mund të shkaktojnë probleme. Unë po besoj, edhe nëse arrihet të ndonjë koalicion i moshëm me vetëvendosjen, vetëvendosja tani do tjetë shumë ma serioze, shumë ma e pjekur, edhe do të respektoj partnerit dhe nuk do të duhet të bënte gabime si ka bërë në të kaluarën. Do shtë edhe kanë pas kalkulimet të gabuara, duke logaritë se me largimin e Agim Veliut në thjesht do të heshtim, por në fakt është në natyren e lidhjes demokratike të Kosovës që solidarizohen me kuadrin apo personalitetin të cilin ja kanë besuar një detyrë. Zoti Quni, në rast se rezultati zgjedhor, pra me 14 shkurt, krejtë në mbrëmje do të jetë i prafërt me këtë që e pam sonte, e që besohet se mund të jetë i tillë sipas sondazheve. Dhe çështja kruciale më pas do të jetë pra formimi që vitet bën mbase mbëlet, por zgjedhja presidentit të shtetit të që duhen 2/3 e votave, pra 80 vota. Dhe potencialisht, aktualisht, me këto sondazhe bazuar në to, asnjë subjekt politik nuk arrin pa që të bëjmë 80 vota dhe duhet një koalicion më i gjerë. LDK-ja, pjesët cilës jeni ju, a do t'ja bëni të korumin vetëvendosjes si subjekti i parë për të zgjedhur presidentin ose presidentin? Dhe ju personalisht, si deputet në rast se zgjidheni, duke marrë parasysh se vini nga prezidenti ku ka shumë vota dhe mund të zgjidheni me shumë siguri, a do të qëndroni vetë në seancë apo jo? Tani, mendoj kështu duhet të shtrohet kjo çështje. Nëse nismin nga ajo se si e përkufizon kushtetuta rolin e prezidentit, do thotë që duhet të jetë një figurë
unifikuse dhe nëse ne lakojmë një emër të tillë, unë nuk shoh ndonjë problem. Por nëse nominohet ndonjë figurë që anon në aspektin partijak, natyrisht që mundën më shfaqë probleme. Unë po besoj kushdo që arrin... Për me qenë më konkret, pra, nëse ka një kandidat potencial që është ju politik, ju do të qëndrojnë një salë? Edhe herë për përsëris, do thotë që mundet me qenë adres apo bosht ku të gjitha partit politike e gjenë vetën. Te zonja Vjosa Osmani, cila është propozuar ose është kandidatë për presidente, do të qëndrojnë një salë për ta bërë atë presidente? Sili dhe kë? Ani kështo. Zonja Osmani ka qenë një ndër figurat më të, se them, më të preferuara brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës. Po tani është një hidhërim shumë i madh. Është e urryer, po thoni, brenda strukturave të DKs? Edhe nuk e besoj. Unë nuk e besoj që mundet më kriju ajo frymë që votues të Lidhjes Demokratike të Kosovës, të cilët në zgjedhjet e kaluara ishin aq entuziast për ta bërë zonjën Osmani kryeministre, e tani gjendet në listën e vetëvendosjes që do e ka përdinin aq lehtë këtë çështje. Do thotë është një temë e cila me siguri do të diskutohet në gjitha strukturat dhe besoj që me pajtimin e liderëve të partive politike do të arrihet një konsensus lidhë me këtë. Apo e përjashton e kështu mundësin që entuziazmi votuesve të LDK-s ka qenë thjesht për partin, jo për Vjosa Osmanin, si emër i përveçëm? Ja, këto janë çështje të ndërlidhura dhe nuk mundin me nda bardhë dhe zi. Rrjedhimisht, a mund të kenë kaluar këta entuziast me Vjosën të jenë bërë tani, me zonën Osmanin? Ja, po ne e pasqyrova më herët. E pasqyrova me herët edhe nuk e di pse po me riktheni prapë. Me qenë se po fani që nuk e besoj që ndryshohet mendja dhe fryma e tyre, prandaj po e shtroj pyetjen. Ne po flasim për dy situata të ndryshme. Do thotë ishte një periudhë kur ishte një besim shumë i madh në figurën e zonjës Osmani, do thotë e konsideronim reprezentative për tërat energjin që e bartë Lidhja Demokratike, për gjitha të vlera që e bartë Lidhja Demokratike, ta një zonja gjindet në një formacion tjetër politik. Normal që nuk ekziston me këj entuziazm, dhe ta një nga ajo situatë, ta një është një gjendje tjetër. Dhe thot, nuk ekziston do një gadishmeri, apo do një disponim pas tyre levizive, që zonja Osmani të përkrahët. Rrëdhëmisht, i bje që LDK-ja nuk do të ketë, nuk do të më të arim avishje me vendosje. Unë jem të përshkru një gjendje, jem të përshkru një situatë. Asgjë nuk është të vullosër, asgjë nuk është definitive. Nuk e dim që ka do të ndodhë njësër pas njësër. Mund të ndryshoj. Do të mos më nxjerrni këto qëndrime momentale nga kuptimi i këtij situatës. Ndërkohë, zoti Quni, ju kemi ftuar këtu pra si kandidat i LDK-s për deputet, subjekt e cila po ashtu e synon pushtetin. Pse duhet votuar Lidhja Demokratike e Kosovës pas 21 vjetësh? Thuaj se në pushtet pjesë opozitës. Jo, LDK-ja nuk është pas 21 vite, është pas 30 vite. Kam pas luftës e këtej, në kuvend e Kosovës. Këta po e tha me qëllim, do thotë ne si parti jemi kriju në kushte okupimi. Edhe në ato kushtet rana kufizom në veprimtari e tjera, kemi arrit të bëjmë mobilizimin e popullatës që me rezistencë paqësore të kundërshtojnë administratën dhe tër atë mekanizëm dhe aparatur të regjimit serb. Edhe në ato rrethana kemi organizu jetën institucionale, në përmjet cilës është bërë një përkujdesje. Ani, pas gjitha saj kohës? E veçantë për shëndetësin, për arsimin, sigurin, e tjera, tjera. Natyrisht që Lidhja Demokratike Kosovës ka shumë kreditet larta. Ka edhe një përvoj, edhe ka një besushmëri.
Pastaj është kontributi i lidhjes demokratike të Kosovës në periudhën e luftës, vitet 98-99, në mobilizimin e kuadrove që t'i dalin zotë vendit. Edhe është roli i lidhjes demokratike të Kosovës pas luftës, është periudha kur vendi është udhëheq apo administruar nga UNMIK-u, deri në shpallin e pavarësisë, edhe roli i saj që nga kur ka fillu të praktikohen, do thotë zgjedhjet, si në pozitë, si në opozitë, ka qenë gjithnjë konstruktive edhe ka determinu proceset politike. Pjesëmarrëse në çdo proces, në çdo vendimarrje, edhe natyrisht që është një besueshmëri e lartë në lidhjen demokratike të Kosovës, kështu do të jetë edhe në të ardhmen. Aja që ka ne na veçan, është kultura jonë shtetëformuese. Jeni konsideruar si paterice për PDK-s, në shumë raste? Jo, në shumë raste. Ose zotit Thaqi, ish presidenti diskriminisit të Kosovës, i cili drejtante me PDK-n? Jo. Si PDK? Jo, ne nuk kemi qenë asiherë paterice askujt, ne gjithnjë ato që i kemi deklaru, në ato mundësit e spektrit partive politike, kemi lidh partneritet, kemi lidh koalicione, ju kemi përmbajt të gjitha atyre premtimeve që kemi dhenë, edhe une besoj që të tjere të kanë mësun nga ne. Edhe nëse është bërë ndonjë koalicion me ndonjë parti politike cëla nuk është para pëlqyën nga votuesit e Lidhës Demokratike të Kosovës, unë e mendoj që gjithë ato që kanë qenë në koalicion me ne, tjeshtë ndërkohë kanë mësu se si duhet të qeveriset me venin, si duhet të jenë logaritënës. Ka që rënjët LDK-s në rrasë? Tjera, po normal, normal edhe kjo Lidha Demokratike Kosovës, kur hinë koalicion me ndonjë parti që nuk parapëlqet edhe mund të paguaj çmimin. Po, Lidha Demokratike së pari në interesi ka interesi nacional të Kosovës, e pastaj vjen interesi i Lidhës Demokratike të Kosovës. Me gjithatë, po garoni për vendin e dytë? Do të të keni përfunduar? Jo, ne garojmë për vendin e parë. Por që sondajët po e nëzirën si... Po mirë. A besoni që mundin e është edhe një motivim shtesë që të angazhomi ma shumë për të garun për vendin e parë. Po besoni vërtet që mundin një të parët? A e ke besu në një herë që në pranin e 100.000 forcave serbe, vendi do të qlirojnë nga ushtria qëmëtare të Kosovës. Krasen. Po e lutëm, po e lutëm. Se di nëse mund të amarim si të mirëshin këtë krasen. Si do qoftë, në rast se... Dal e treta bazuar në sondajë, nuk është se po kryoj situata hipotetike. Në basë sondajëve jeni të tretët, në rrasë se ndodhë vërtet që dilë një partia të tretë, kush duhet mbaj përgjithësi, ose a duhet mbaj dikush përgjithësi në LDK? Ne pas çdo zgjedhjeve, si ato lokale, nacionale e tjera, natyrisht që majmë, do të të hapim si temë, dhe është një gërshetim i mendimeve, vlerësimeve, edhe nxjerrim mësimet e mësuara. Edhe ndërmarrim gjitha masat se çka duhet të ndërmarrë për me përmirësu situatën. Tani, pa marrë parasysh cili rezultat do të jetë me datën 14, ne e kemi tani këtë standard që gjërat do i diskutojmë. Me gjitha ta i këni humbur të i parë zedhe dhe s'ka dhe dreqë askush. Edhe do kërkojmë. Normal që do të kërkojmë nëse është problemi të leadershipi, nëse është problemi në reformimin e strukturave, prezentimin e programit, apo do një faktor tjetër në natyrisht që do e rishikojmë vëdhe. Ka pas shumë persona që kanë kërkuar largimin e të vjetërve të shuaj kushtimisht në kuptimin e udhëheqjes dhe menaxhimit të partisë. Në këtë rast po flasë për Agim Velion, për Isa Mustafën, a mund të ndodhë që ata pikrisht jenë persona që merë në përgjithësi për këto dhe të ndrohen të zërëcohen? Kja mund të mendojnë parti tjera. Dhe ta dikush e kërkon largimin e dikuj edhe nëse ka dikush forcë më largu i largën.
Kjo nuk pohet me ndonë lidhën demokratikët Kosovës. Nëse ka dikush fort me larguar. Jo, po në lidhën demokratikët Kosovës janë zgjedhjet e brendshme. Në fakt, zonën Osmani e ka larguar. Është këshilli përgjithshëm. Po është këshilli përgjithshëm, nuk e ka larguar ndonjë individ. Nuk e ka shfrytzuar dikush autoritetin e vet që ta largojë. Mi këshilli përgjithshëm, a mund të ta largojë ose të t'i kërkojë llogaridhënie kryetarit dhe nën kryetarit? Absolut, po. Do ta kërkoni gjithë ti personalisht nëse ti mund të më kërkoj llogari mu. Do thot mba takimi, nëse identifikohet do një person që është përgjegjës për situatën, natyrisht që gjithë antarët e këshillit përgjegjshme e kanë të drejtën me... Janë disa parë zgjedhje që ka humbur zotëri Mustafa në krye të RDK-s, por që nuk ka dhënë përgjegjësi, ose se ka marrë përgjegjësi, nuk ka dhënë ndërheqje, nuk është larguar asaj as konjunktura tjera. Në çdo kuvent që është marrë në zgjedhje të brendshme që i ka pas Lidha Demokratike e Kosovës, të gjithë kanë pas drejtën të kandidohen apo të i kandidoj. Dega, struktura e tjera tjera. Do thotë në çdo situatë, zoti Mustafa është zgjedhur brenda rregullave që i kemi ne në Lidhen Demokratike të Kosovës. Kemi pas situata kur ka pas edhe kandidat të tjerë, dhe unë nuk e shoh që si ka diçka paradoksale në këtë çështje. E çfarë, zoti Shuni, si funksionon kjo mënyra e llogaridhënies në LDK? E kam fjallën për shambull, po e marim rastin e zgjedhjeve të fundit, sondazhe deri para pak dit para zgjedhjeve ju nxirrnin si parti e parë, përfundua si parti e dytë, në rastin konkret, si është shtruar çështja e llogaridhënies në LDK? Pse ndodhi diçka e tillë, kush u mbajt përgjegjës? Jo. 6 shtatori. Mirë. Duke u bazuar këto sondazhe, ne ishim para, do të thotë dikon 3-4%. Edhe ishte kriju bindja dhe opinioni që ne jemi në rregull. Edhe thuaj se filloi një lloj festimi për fitoren, edhe kjo natyrisht që ndikon në aktivizimin e strukturave që me majtë rezultatin e duhur. Por në fakt sondazhi ishte bërë pa marrë në konsiderat dhe disponimi i votuze që ishën në diaspor. Ku vetë vendosë ishën organizu mirë, do të thëtë kishin majtër kontakte, i kishin mobilizuar aktivistet, qytetarët e mërgatës, të cilët në përmjet postës, apo me prezencën e tyre fizike të në Kosovë, e kriju një e përsi. Edhe tani kjo është një mësim i mësuar për ne. A do thotë kjo që ta është jeni më ndryshe? Kjo është një mësim i mësuar për ne. Organizuar për diaspor? Edhe normal që tani kemi një qasje tjetër. Do thotë në listën tonë janë edhe një numër i personaliteteve të Lidhës Demokratike të Kosovës që jetojnë jashtë vendit. Edhe po ashtu jemi në kontakte të vazhdueshme me mërgjemtarët tanë edhe organizime ndryshme që ta kemi besimin e tyre në zgjedhjet nacionale. Do më thonë, si vjetë presin edhe ju që të merë një vota më shumë nga diaspora. Pa. Ndërko, do të quni, ju jeni më i profilizuar themin nga fusha e siguris. Cilë është plani konkret i LDK-s për sigurin kombëtare në këtë zgjedhje? Nëse ka një plan të tillë, qoftë shkruar ose jeni duke diskutuar ende. Opa. Lidha Demokratike e Kosovës që në gjenezën e saj ka pas programet për sigurinë nacionale. Natyrisht që edhe këtë vit do thotë në programin politik, po edhe në programin qeverisës është e parapa me fusha lidhe me sigurinë, ku përfshihen të gjitha komponentët që janë aktor të sigurisë, në këtë rast edhe Forca Sigurisë Kosovës, Policia Kosovës, Agjencioni Inteligjencës dhe komponentet tjera. Është më rëndësit që gjitha këto institucione dhe organizata të jenë të kontroluara nga nivellet civile demokratike, logaridhënëse, transparente dhe të jenë profesionale. Gjithnjë, kur flasim për aspektin më shumë ushtarak,
në nivelin e tillë profesional që janë kompatibile me standardet e NATO-s, pasi është një aspirat e jona. Me fokus veçanë që forca profesionale multietnike tjetë në vitin 2028, kur parashihet që të ngritën gjitha kapacitetet ushtarake, përgjese për teritorin dhe sovranitetin e Kosovës, e gashme që t'ju asistoj institucioneve civile, autoriteteve civile, edhe t'jetë e gashme për misione paqësore, kur kërkohet nga partnerët tan, apo nga autoritetet më të larta të Kombeve të Bashkuara, apo të NATO-s. E karmatimi? Tani, që është e diskutura ka qenë nëse duhet të ketë tramatim të rënd dhe pastaj një ushtri, do të thotë nuk do të ketë fare limite nëse flasim për kalibra të ndryshëm, për fusha të ndryshme. Është e hartuar në fakt strategjia e mbrojtjes, e cila pas disa ditëve do t'i prezantohet kryeministit dhe besoj që do të miratohet. Ku forca sigurisë Kosovës fare nuk ka limite. Unë të blej dhe tankse dhe armatim të blinduar. Ajo varet tani nga nevoja tona, që ato forcat jenë me kapacitetet e duhura për mbrojtjen e territorit. A kini para para dhe bugjetin se sa mund tjetë për të kompletuar si pas nevojës? Gjdo gjë. Sa mund jetë, sa mund shkoj? Nga një gjithë përfshirë si tranzicionit, prashe çdo gjë në detalët që lidhet edhe me zhvillimin e kuadrove, edhe me ngritjen infrastrukturën ligjore, infrastrukturën fizike, përvetësimin e teknologjisë moderne, edhe ushtrimin e taktikave të veçanta, fillu prej njësive më të vogla, të riktek FSK-a si tërsi. Çdo gjë është e lidhur me kohën, me veprimet, me ngjarjet, me territorin e tjera tjera. Dhe Lidha Demokratike e Kosovës do thotë e përkrah planin gjithë përfshirës të tranzicionit, edhe këtu nuk ka asnjë dilemë që në vitin 2028 FSK-ja do tjetë e gatshme me mbrojt teritorin, do tjetë e gatshme me zbarku jashtë vendit edhe do tjetë me standardet më të larta duke u bazu në partneritetin që e kemi me shtetet e ndryshme e që jenë antarët e NATO-s. Kush paraqet rrezik për territorin e Kosovës më dalisht të Kosovës? Po tani është një listë, një listë... E po flasim nga shtetet? Mendoni, kështo, fjala rrezik është termi gjarë. Ose për sulme. Dhe pandemija është rrezik. Jo, e kam fjallin shtu nga rëmiq. Nëse po flasim për rreziqet konvencionale, ndo një loj agresioni e tjera, natyrisht që ne kemi parasysh zhvillimet e fqinit tonë në veri, do të thotë forcëve ushtarake të Serbisë. I monitorojmë, i kemi gjitha dhënat për motivimin e tyre, mundësit e tyre, teknikin e tyre, radhitjen, operacione që zhvillojnë afër kufirit më largë në thellësi e tjera. Është fakt se 2/3 forcëve tyre janë të orientuara në drejtim të Kosovës. Ata i kanë dikon 30.000 forca, kanë industri të randë ushtarake, kanë kapacitete ofanzive, edhe përderisa ata llogarisin me kushtetut, do thotë e konsiderojnë Kosovën si pjesë përbërës e Serbisë, është e natyrshme që të i konsiderojmë si rrezik potencial. Cila është mundësia për kundërpërgjigje në një rast të tillë hipotetik? Unë e thash më herët se ne jemi në zhvillim e sipër. Mundësia jonë që me garantu mbrojtjen e territorit dhe sovranitetit Kosovës, do thotë deklarohet në vitin 2028. Ne mundemi, do thotë edhe në këto momente, me zhvillu një pjesë të operacioneve mbrojtëse, por në vitin 2028, atërë edhe fqini jonë do të demotivohet që t'i kryqëzoj shpatat me forcat e Serbisë. Tërko, dheri në 2028-on? Si? Dheri në 2028-on, me ushtri pa armatim të rëndë, një forcë policore, mosha cilës, se cilin vetë poshënon
Tëri 2028-ën, edhe Shkodrani, edhe jo zonja Naile, edhe one, gjithë jemi përgjec me mbrojt Kosovën. Qa do të thot kjo? Po qa do të thot? Ashtë përgjecije gjithë qytetarve me mbrojt pragun e shtëpisë. Kjo ka qenë alfa omega e filozofisë prezidentit Rugova. Do thot një tentim i ndërhyres ushtarake të Serbisë, nuk është vetëm breng e FSK-s, FSK me këto kapacitetet mundet për moment me amortizu ndë një sulm, por do tjetë breng për gjitha institucionet, për gjithë qytetarët edhe për gjithë partneret tanë, e posa qërish për prezencën ushtarake ndërkomtare, që për momentin është përgjësi e këforet. Rëdhëmisht, a ka vend për frikë të qytetarët? Jo, absolut nuk ka vend për frikë, por nuk ka as vend për ndonjë komoditet, edhe kjo çështje ne ta mbajmë në margjina. Prandaj është një koordinim i mirë, edhe me prezencën ushtarake ndërkombëtare këtu, me partnerët tanë, ne kemi marrëveshje bilaterale ushtarake me 14 shtete, edhe zhvillojmë programe të ndryshme. Edhe gjitha këto programe janë të njohura edhe për autoritetet e Serbisë. Edhe ato janë shumë mirë të vedishëm se çfarë do ndërhyrje lokalizume në kohë apo hapsirë, do thotë është një provokim i një situate jo vetëm brenda Kosovës, por në tërë rajonin, e që implikon atëre edhe autoritetet tjera si që janë NATO-ja dhe partnerët tanë. Por nëse është nevoja atë janë edhe veteran të luftës së Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, që së fundmi sërish, pra janë epiqendër shtu të vëmendjes në Kosovë, kryesisht në kofushate, që shumë subjekte politike po posilojnë votën e tyre. Në LDK, është edhe tek ju një formë e tillë, pra që votat e kërkojnë tek veteranët? Ne votën e kërkojmë të çdo qytetar. Apo mbeten ata për PDK-n edhe nismen që kohëve të fundit, pra po shtyrë më shumë? Ne votën e kërkojmë të çdo qytetar, po duhet me pasë parasysh se çështja e veteranëve është rregulluar me ligj gjatë qeverisës së Zotit Mustafa. Është folë edhe më herët, por kanë kalu vite e vite dhe askush nuk është marrë me çështjen e veteranëve dhe kjo çështje ka pas epilogun e vetë gjatë qeverisës Mustafa. A ka vend për përmirësim? Natyrisht që ka. Dhe nuk do thotë që është një çështje që e ka një epilog përfundimtar, se nevojat, po besoj edhe mundësi tani janë më të mëdha, për veteranët, për invalidët, për familjet. Do të rresni pensionet për ta? Nëse flasim për ngritje e pensioneve, duhet flasim për ngritje e pensioneve për gjitha kategorit. Jo vetëm për një kategorit e veçantë. Dhe unë e di se Zoti Hoti ka përkujtjeset veçantë, po sa qërështë ato kategorit me specifike. A, sënën edhe jo votën, pra, po them kështu, pra, po për sërës pytën, se një këmbora e përgjën e qartë, si që përbën tani Nisma dhe Partia Demokratike Kosovës, e që pra ka një rikëthyrë sërës sitem kryesore në fushat që është në veteranve. Nisma ka dhe sloganin me qëllirimtarët, dhe resa në PDK do në atoj se organizojnë takime me digë. Une nuk e mendoj se ndo një parti politike ka drejtën ekskluzive apo monopol bi qështën e veteranve. Veteranët sot jenë të shpërndam në gjitha partit politike, apo një pjesë të tyre janë edhe apolitik. Është qështë që duhet me u trajtu nga tërë spektri politik. Kushdo që vjen nesër në qeverisje, të thotë duhet të ketë një kujdes të veçantë ndaj nevojave të veteranëve të Ushtrisë të Lirimtare Kosovës. Por nëse dikush më ndonë me monopolizu këtë qështë, bësej që gabat. Pse? Po e thashtë edhe me heret. E të bumerang, po thoni kështu? Po e thashtë edhe me heret. Do thotë veteranët kanë ideologi ndryshme, kanë bindje ndryshme, kanë përvoja të ndryshme, e tjera dhe nuk mundeni veteranët... E në më të lidhër me PDK-n edhe ministrën, ose me alianca e në pjesën e dukaqinit? Nuk mundeni me i koncentru në një parti politikë. Ndërko, Zotë Shuni, pse janë bërë, po e them, kushtimisht atraktiv veteranët dhe i shushtarët e UGK-s për drejtues të subjekteve politike? Në këtë rast, Zotë Ildimaj, Zotë Hoxha... Ja, do të thotë që janë varfër që
të sigurojnë besimin edhe nga organizata tjera, nga struktura tjera, po thjesht është loj me emocionen, emocionet e njerëzve, duke ju siguru se një parti politike ka një përkujdeset veçantë. Është ndarshme kjo? Dhe veteranve. Unë e për rikëtoj edhe i herë, se çështja e veteranëve më smirti me ligj është trajtu në momentin kur Kosova është udhëheqë nga lidha demokratike e Kosovës. Kur jemi te veteranët, te FSK dhe te lufta ose te siguria, e pashmangshme është edhe pyetja nëse forca e sigurisë së Kosovës mund të shkojë ose do të shkojë në veri pa pyetur askë në rast se ju e merrni pushtetin. Tash qeni ministrin detyrë, thojë i FSK-s, është që është shumë e diskutueshme kjo. Jo, kështu. Do thotë, forca e sigurisë Kosovës e ka drejtën të operojë në tërë territorin e Kosovës. A ka shku ndonjëherë në veri? Vetëm skaromi. Dhe, por ne gjithnjë kemi parasysh senzitivitetin, apo çka mund të shkaktu prezenca forca e sigurisë Kosovës në një hapsirë ku një komunitet ka paragjykim ndaj forcave të sigurisë Kosovës. Ne nuk kemi këto me provoku situatë. Ne nuk kemi këto me demonstru forcë. Ne jemi për me ofru shërbime për gjithë qytetarët. Edhe nëse ekziston dhe një koeficient i rrezikshmëris ndaj pjesëtarëve të FSK-s për shkak zhvillimit dhe një operacioni, natyrisht që ne duhet mi ndërmarë të gjitha masat që pjesëtarët tonë me qenë të sigurt. Edhe ne jemi me një koordinim shumë të mirë me autoritetet e këforit. Po sa që është në ato kapacitetet ku ne kemi një ekspertiz të lartë, që jenë në fushën e deminimit, fushën e kërkim shpëtimit. A ka qenë do një herë në veri, sepse ka kjo pyetje? Nuk ka pas asi herë kërkes që ne të shkojmë në veri. Të thotë, asi herë nuk ka pas kërkes. Në rase... Ne kemi një qenë, klotëm, Shkodran. Ne kemi një qendër, do thotë nëse do një qytetar, apo nga kush do. Së ka fatkeci natyrore tjetër. Po, kërkohet asistenca e jon për autoritetet civile, fillo komunale, qendrore e tjera, ne e kemi një marveshje, po ashtu me autoritetet e këforit, do thotë jenë protokollet e ndërtume, që lajmërohet këfori, lajmërohet policia, lajmërohet klinika, lajmërohet agjencioni i emergjensave etjere etjere, sepse në një ngjarje jenë shumë akter që përshtien. Edhe ndërmiren masat e sigurisë, posa që është në vende senzitive, kundo një pjestari joni mundet me u lëndu. Deri me tani nuk kemi pas asë një kërkes që ne të veprojmë në veri. Në momentit që parashtrohet ndonjë kërkes, ne kemi të gjitha zotimet e komandantit këforit, shtabit këforit, që ne do të thotim bashkëpunim me autoritetet e këforit. A do të marr leje prapë nga këfori? Kosovës do të kryejmë këto shërbime. Po duke marr leje gjithmonë nga këfori? Jo, edhe i herë. Mos e banalizoni. Jo, pyesni për ta sqaruar. Jo. Nuk mirët leja, bëhen bashkëveprime. Bëhen bashkëveprime, edhe shkojmë edhe... A do të me qenë të shoqruar, pra për me qartësu për të shoqruar nga pjesëtarët e këforit për të kaluar andej? Bëhet vlerësimi, Shkodran. Jemi të folë për çështje shumë profesionale. Do më thonë, jemi të folë për çështje shumë senzitive. Nëse ti me ndonë se është në regullë, mi dërgu pjesëtarët e FSK-s, e me ndodhë që ka ndodhë me pjesëtarët e policisë, une nuk e me ndojë që është dishka e menqër. Nëse do në me kry një operacion, edhe aje operacion me u kry njërën profesionale dhe të gjithë djemë dhe vajza që e kanë kry operacionin, të këthen shëndoshe mirë në bazat e veta, atëre naturisht që duhet tjetë një bashkëkoordinim me gjithë akteret të sigurisë. Po thoni që thjesht nuk bëni të provokare situatë. Pse pesheni këtë situatë aq paradoksale? Zotë Shuni, po thoni që në emër të ruajtjes paqes dhe të mos krijoni situatat pa nevojshme, kjo është arsyeja pse s'kanë shku FSK deri më tani atje? Jo, arsyeja pse nuk kemi shku deri më tani është që nuk kemi pas asnjëherë. A kanë qenë ndonjëherë në mënyrë të organizuar qoftë për vizitë në veri? Po. FSK-ja? Po. Kanë qenë? Po. Thjesht, për qef?
Po nuk shkon FSK askon për qef. Për çka kanë qef? Ju kisha lut, do thotë FSK nuk ban piknik. Për çka kanë qef? Për shkak të manovrimeve, ka territori në fushore të mira besa i dini ju shtorakë në pjesën veriore. Kodra. Po e përsërisë edhe herë. Nëse ju mendoni që FSK-a duhet më krekos me forcën e saj, na asi problem nuk e kemi tani brenda një ore me organizu një demonstrim me konvojet dhe kapacitetet tona ushtarake e tjera. FSK-a vepron kur ka nevoj me vepro. Po, kemi qenë edhe në veri, po sa qërish në fazën e selektimit apo shpallës konkursit për ushtar të rinë. Ne kemi një zyret veçantë që mirët me çështjen e komuniteteve. Janë të komuniteteve ndryshme pakicë, do thotë serb, bosniak, turq e tjerë e tjerë, edhe në shumë pjesë të do thotë veriut janë taku me autoritete, me familje, me personalitete për ta bërë forcën e sigurisë Kosovës të besueshme dhe atraktive për gjitha komunitetet. Edhe si rezultat i kësaj, do thot në regrutim në fundit, jenë lajmëruar mbi 150 pjesëtar të komuniteteve pakicë. Edhe ato tani jenë në fazën e selektimit. I bie nga serbët? Po flasë për gjithë, folja për numërin e përgjithshëm, mesin e tyre është edhe një numër i konsiderueshëm i komunitetit serbë. Në anën tjetër, jo rallë ndodhë që të shohim gjandarmerinë serbë? Sidomos tek zona e Karaçevës në Kamenic, që futet pa ndonjë arsye, qoftë edhe për piknik, siç tha kjo, thjesht për të vëzhguar ato pjesë, ato zona, banorët jo rallë shfaqin brengën e tyre, trishtimin, frikën. Ju kur thoni jo rallë herë, kjo do thotë që i bie shpesh. Mund të thuhet. Nuk është ashtu. Në mes të shpesh dhe rallë, aty diku. Nuk është ashtu. Ani disa herë. Jo. Disa herë kanë qenë. Po në rregull. Po sa herë kanë qenë, domethënë ishin friksuar për banorët e zonës. Po disa muaj, nuk kalon vitin, do thotë, që kur ka qenë rasti fundit. Po, ishte një situatë kur sipas vlerësimeve tona, do thotë, ato kanë hyrë në territorin e Kosovës. Është diskutuar kjo çështje, po është më shumë çështje që është diskutuar mes policisë dhe KFOR-it, sepse policia i ka njësit kufitare. Nuk i ka FSK-a njësit kufitare. FSK-a angazhohet në raste agresionit. Dhe kjo çështje mendoj që është menaxhuar mirë, është skeruar mirë, dhe jam e sigurt se në të ardhmen nuk do të ndodhë më. Nuk do të ndodhë më në të ardhmen. Ndërkohë, zotri Quni, cili është komenti juaj që zotri Kurti nuk mund të marrë pjesë në garë në këto zgjedhje? Sot pra gjykata Supreme përfundimisht ka dhënë fjalën e vet dhe ka thënë se zoti Kurti dhe disa kandidatë të tjerë, si nga vendosja po ashtu nga subjektet e tjera politike, nuk mund të garojnë. U a bën më të lehtë apo të vështirë garën? Jo, po tani janë domethënë muj me thanë dy qëndrime. E para se gjithë ne jemi të obliguar të respektojmë vendimet e institucioneve tona, të cilat jenë të autorizuara me pro vendime gjithë ne kur ngritet ndo një qështje. Do thotë gjykatën kushtetuese, gjykatën supreme, KÇZ-n e tjera nuk duhet mi pru në situata që me kontestu vendimet e tyre. Po, është edhe në aspektin njerëzor që kur nuk e ki përball një kundështar të dinjitetshëm, nuk është edhe aq ngarë interesante. Se di apo kuptohemi. Tash apo i bie që është gara interesante, a që nuk është interesante? Jo, jo, jo. Do të thotë, po flasë nga ai aspekti, nëse i, do të thotë, i lem anash të gjitha, thjesht dëshira ime ka qenë që Zoti Kurti ti përgjigje gjitha atyre kërkesave që jenë parashtru nga institucionet, po kjo nuk dole dhe tani jenë në një situatë kur nuk i lejohet kandidimi për
apo t'i pri listës kandidatëve të vendvendosjes. Po, unë e gjithë një kam dëshirë që për balë ta kem një kundështar me i cili krijon, do thotë, një ngarë më të dinjitetshme. Dhe natyrisht që Zoti Kurti është një personalitet që ka një peshë politike. Thjesht nuk e di tani kënd ai do e emnoj apo si do e menaxhoj këtë situatë, po shpresoj që në periudhën e ardhshme dhe kjo situatë shpejt të skarohet edhe të hyjmë në një garë me kushte të barabartë. Është komentuar në mënyrë të ndryshme se është bërë një padrejtë e madhe. Dhe se me çdo kusht është thënë se shteti i kapur po tenton që të mos e lejojë Zotin Kurti të marrë pjesë në zgjedhje. Po tani kështu. Jo, unë nuk e mendoj që është ndonjë komplot ndaj personalitetit të Kurtit. Dhe kjo çështje fare nuk do të diskutoj, po mos të ishte nxitur vetë nga vetvendosja kur e kanë prur në diskutim apo e kanë aktualizuar. A është qeveria Hoti legale, pasi që është votu edhe nga një deputet i cilë ka pas, do thotë, një akt vendim të prerë. Por pasi që këtë filesa e këti procesit është nxitur nga vetë vendosja, atëherë unë nuk shoh që duhet dikujt tjetër të kërkohet të ndonjë llogaridhënie apo të ngritet ndonjë teori që vetëvendosja apo Zoti Kurti është dëmtuar me këtë citat. Thjesht gjithë kemi qenë të barabartë para ligjit. Dhe kemi edhe reagime në lëvizjes vetëvendosja me këtë rast pas vendimit fundit të Gjykatës Supreme, të cilët thonë pam vendimin e fundit të Gjykatës Supreme, ky vendim i kundërvia gjykimit të gjykatës kushtetuese, zgjedhjet do të mbahen më 14 shkurt, ndonse ka përpjekje për pamundësimin e tyre. Ankesa në gjykatën kushtetuese do t'u jap të shpresë këtyre përpjekjeve. Lista jon me 110 kandidat garon në referendumin e 14 shkurtit. Vazhdojmë me aktivitetet tona drejt fitores plebishitare. Thuhet kështu në reagimin e lëvizjes vetëvendosja. Thaks të veçantë zoti Shuni po i vë kësaj fjalist lëvizjes vetëvendosja që thotë se ankesa në gjykatën kushtetuese do t'u jap të shpresë këtyre përpjekjeve. Përpjekjeve për shtyrjet zgjedhjeve, siç thonë nga lëvizja vetëvendosja. Mirë, kjo është qëndrimi i tyre, që nga një formulim shumë general, ashtu si që është në natyren e vetëvendosjes, gjithë një të lajnë do një mundësi të hapër në basë situatës si të zhvillohet, ashtu dhe të veprojnë. Tani, është një vendim, ku është bëhen johur kujt i lejohet të kandidohet për deputet dhe kush ka kufizimin në këtë drejtim. Kemi pritë që kë vendim do të respektohet, ashtu si që kemi respektuar dhe ne, Lidha Demokratike Kosovës, kur doli vendimit që ne duhet të shkojmë në zgjedhjet nacionale. Po thoni që s'ka gjë prej këtij pretendimi të lëvizjes vetëvendosjes se ka pas përpjekje për shtyrje të mbajtjes së zgjedhjeve. Duke pritur që vetëvendosja ta dërgoj çështjen edhe në gjykatën kushtetuese dhe rrjedhimisht të gjithë procesit shtyhet. Ata mund të shfrytëzojnë gjithë mekanizmat ligjor, është mirë që të shfrytëzojmë gjithë mekanizmat ligjor, edhe nëse ka, do të thotë, një vendim ligjor që të shtyhen zgjedhjet, ne gjithë një kemi respektu vendimet e organeve të drejtësisë dhe gjithë institucioneve. Ndërkohë, zoti Çuni, disa pyetje pak më specifike, më të shkurta nëse mund të jeni në përgjigje. Kur e keni marrë detyrën e ministrit, ministri i asaj kohe, domethënë se ish ministri Abelard Tahiri, ju pati akuzuar juve për haraç. Pati thënë se do ta padisni atë. A keni paditur apo jo? Jo, nuk e kam padit, sepse kur e kam shiqur, do thotë emisionin, ai ju ka referu deputetit Hajdar Beqa. Do thotë është thirë në atë, nuk për e thamë one, po e ka thënë dikush tjetër. Ka qenë kesh kuptëm? Jeshtë ka citu një ishë deputet Partisë Demokratike të Kosovës. Pra dhe më thonë nuk qëndrojnë, për thonë që edhe akuzat nuk qëndrojnë, nda jush. Rrëth kësa qështje. Asë nga zotja Tahiri.
Zoti Tahiri, do të thotë unë informatën e parë, kërë kam pasë edhe kërë jem e pyten nga gazetarët e tjera, ende pa kuptu se në qëfarë thana dhe si e ka thanë, unë kam mëndu që është ai autor i asaj deklaratë dhe natyrisht që kam mëndu që duhet të trajtojmë këtë shpifje tek organet e drejtësisë. Por mas jem konsultu dhe vet jem bind me deklaratën e ti që ai e citon zotin Hajdar Beqa, tjesh nuk ka pas material që unë të ngrisë ndo një padi ndaj ti. Kënda e zotit Beqaj? Tani, a ju e dinin qëfarë thane është nxerë kjo deklaratë, dhe thotë kërë unë kam pas përplasje me autoritetin e zotit Thaçi, Kadri Veselit e tjera. Në ato rrethana, besoj gjithë e kanë kuptu, do thotë ka qenë thjesht një shpifje zotit Beqaj, thjesht për t'ju dalë në ndim autoriteteve të PDK-s. E keni pas dhënë një zotim që përpaj parë në burg ose prapra grillave, zotin Thaçi, zotin Veseli, nuk do t'a lënë politikën. Pra. Më pas ju pa të bërë një pyetje edhe nga deputetja asa kohë e PDK-s zonja Ganimit e Musliu. Ndërkohë, cila është përgjigja tani? A ka ndryshuar diçka apo jo? Përgjigja është e njëjtë. Po gjithnjë tani kur pyetem për dëgjoni, unë lidhje me këtë citat që është kriju, nuk ka marrë këto me ba fushat populiste, edhe sidomos në traditën dhe kulturën tonë, kur dikush është në një situatë jo të mirë, nuk është mirë jo rikthy këtyre temave. Po sa qërështë tani kur personalitetet të cilat unë i kam apostrofu në atë ko, gjindën pa mbrapa grillave, unë ende të vazhdoj me umarë me këtë temë. Thjesht nuk dua fare të ndikoj në autoritetet e gjykatës speciale për t'ja vështirësu apo për t'ja vletësu. Unë besoj që ato dhe trajtojnë këtë çështje drejtë, kurse ne vazhdojmë me aktivitetet tonë. Me gjitha të Ludekyja, nuk është viktimizuar, si do mos në kohë fushatës gjithmonë i ka përmendur vrasjet e pas luftës, vrasjet politike. A e keni edhe si vjetë pjese programit kështo që ti përmendi në përfushatë dhe të mblidhën një votë tani një farforme në emër tyre? Mendon të që ne i blidhim votë duke i përmend vrasjet me motive politike? Atëherë pse i përmend vazhdimisht kohë fushatës? Jo, Shkodran, jo, jete kriju një opinion të gabuar. Jo, unë po i pyes juve. Ne këtë çështje kemi ngritë edhe kur nuk ka pas fushat. Po pse janë përmend kryesisht kohë fushatash? Jo, nuk është vërtet. Ja, unë që sa kohë sot i kam pas paku 3 paraqitje para strukturave, edhe asë një kandidat nuk e ka përmend këtë çështje. Pra si vjetë si përmendës? Jo si vjetë, po asë i herë. I ka përmendu të asë i herë? Jo, jo, kjo është një opinioni gabuar. Ne kemi ngritë këtë çështje edhe në kohëra kur s'ka pas fushata, fare. Fare. Edhe nuk e di pse e krijoni një opinion të gabuar. Në basë e dëgjurë, ose përmendu më shpesh. Tash, ju personalisht ju për LDK-a, po se ju i njësë përmendu se LDK-a. Jo, LDK-a. Këtë çështje duhet me ngritë gjitha partitë politike. Edhe nuk duhet me qenë të mbrengë lidhës demokratike të Kosovës. Edhe askush nuk duhet me heshtë. Edhe në dhe se duhet gjdo dit me e përserit. Edhe nuk e di pse diku i e pengon nëse dikush i lidhës demokratike të Kosovës kërkon logari për njerëzit e vrarë, për kuadrët e larta, ushtarake, politike, intelektual, gazetar, adetarë të ndryshëm, për cilët sot nuk dihet në qëfar rrethana do thot jenë vrarë. Këni qanë pushtet lë dykoj, edhe ka mundë edhe nuk e di pse ky kundër sulëm dhe lidhës demokratike të Kosovës kur këto qështë e ngritit. Dëshironi të heshtin për këtë punë? Jo. Të gjithë duhet me ngritë zërin. Të gjithë duhet me ngritë zërin. Fillu prej gjithë gazetarëve, gjitha medjave, gjitha partitë politike. Sepse ato kanë qenë në shërbim të Kosovës. Ato kanë qenë, do thotë, në Pragë edhe në mbrojtje të interesave nacional të Kosovës. Nëse dikush ka shkrep plumat në drejtim të tyre,
Atëre gjithë ne duhet me pyetë vetë vetën në shërbim të kujt kanë qenë ato që i vranë këto autoritet. Me gjithatë, a, kene... Zotishuni, ka shumë persona dhe personalitete që thonë që kjo çështje ngritet më zëshëm dhe më fuqishëm në kohë fushatash. Jo, nuk është. Anën tjetër Lodoka jo po vitet ka qenë në pushtet, që rrëdhënë se ka pasë mundësinë. Thjesht ka qarqe që nuk kanë dëshirë farë të flitet për këtë temë. Friksohen nga kjo tre. Kush janë ato qarqe? Kush po friksohet nga kjo temë, Zotishuni? Jo, lutem, mos ta banalizojmë, po gjithë ato që atakojnë lidhen demokratike të Kosovës, se pse po ngrit zërin, ato janë kundërshtar të kësaj. Nuk e di pse i pengon. Janë kundërshtar të zbardhjes së këtyre rasteve. Po, nuk e di pse i pengon. Pse i pengon zbardhja e një vrasi. Për një vrasi ma thjeshtë, të një qytetari të rëndom duhet më interesu. E mos flasim për personalitetet afërt, nivelit të lartë që kanë qëndru afër prezidentit Turkova, kanë pas përgjësi klarta shtetërore. Duke qenë gjatë në pushtet, a ka pas mundësi Lodokaja që të bëjë më shumë në këtë drejtim, se sa deklarime, qoftë në fushat, qoftë jashtë fushatës? Jo, nuk është vetëm deklarime. Në zbardhjen e rasteve kanë fjallë gjithë. Ju lutem. Mos e thoni kështu që Lidhja Demokratike Kosovës vetëm në shënë deklaratë. Nuk është e vërtet. Mendoj që jeni të dezinformu qytetarët. Jo, unë nuk thash Zotishuni, unë po bëj pytje. A ka pas mundësi, është pytje? A ka pasur mundësi le të kërështë? Unë e tani nuk po du sepse pasarësit e këtëmve personaliteteve, jenë të përcjellë këtë emision, kryojnë emocione tjera. Edhe nuk po du mu marrë me emna veç e veç. Ju e dinit se për çdo personalitet në banë akademitë, për kujtimet, shkojmë vareza, shkojmë homazhe, takojmë familjarët e tjera, tjera. Gjitha këto aktivitete, gjithë një është kërku që autoritetet e drejtësis të mirën me këtë temë, edhe të zbardhin rastet. Nuk e di pse nuk i potenconi se gjitha këto ngjarje jenë jashtë asaj periudhës kur mbahen fushatat. Që varësish kur që lëndatët e për kujtimet? Në më thanë, edhe kjo temë nuk do duhet tjetë vetëm qështë ekskluzive Lidhës Demokratike të Kosovës, për këtë qështë do të më brengosë gjitha partit politike të Kosovës. Sepse gjithë do të me qenë brengosër kush kanë qenë motivusit, iniciatorit dhe ekzekutusit e vrasive. Edhe përderi sa partit tjera heshtin, edhe vetëm Lidhës Demokratike të Kosovës mirët me këtë qështë, nuk është e regullt me thanë apo mi ambyll Lidhës Demokratike të Kosovës, mi ambyll gojen që mi potencu dhe mi zbarë këtë rast. Qartë, këtë temë, ndërko që edhe dy qështë e këtë të fundit, para arsi juaj në kryet e Ministrisë Mbrojtjes, Zotë Rustem Berisha, krua dërze ju e detyren, ju i bët një thire, një ftes, ose një zotim, se do të amërë një këshiltarë një para. A këri pasur këshiltarë, a ka pranuar e që tjetë me juve? Unë kam drejten, jo unë, po, zdo ministre ka të drejten me pas këshiltarët permanent, që në me pages, edhe këshiltarët jashtëm, që në pa nuk paguen nga bugjeti Kosovës. Me Zotin Rustem Berisha, ne kemi një rrugëtim të gjashtë, një nga shkollimet ushtarake, pastaj prapi kemi angazhimet e përbashkëta vitet 98-99, e ka qenë komandant i një brigade, unë e komandant i një batalioni, që të dytë varës drejt për drejt e ministrin mbrojtjes Ahmet Krasniqi. Deri në fazën kërë fillon operacioni për qërimin e Kosovës, apo e njohër si beteja e Kosharës, ku one isha vartësiti si shef i shtabit, kërsa e ishte komandant i brigadës një tretet Agim Ramadani. Është njeri ndërë më të besushmit, i cilin e shumë situata kërë one, me njësin time, por edhe komandantet tjerë, kanë qenë në rëzik, do të thotë edhe me qmimin e jetës nga ka dalë në nëndim. Do të thotë një njëri profesionist, një njëri me kvalitetës shumë klarta,
Edhe si Ministri i Mbrojtjes, natyrisht që ka ndërtu edhe një përvojë edhe një ekspertizë më të lartë. Edhe për mua është shumë rregull që Ministri i Radhës ta ketë... Ka qenë këshilltar juaj? Ajo? Po, e kam pas këshilltar të jashtëm. Do thotë për çdo çështje të cilën unë kam menduar që... Me apo pa pagesë? Pa pagesë, po. Dhe fundit... Krejt, për fond, do të merëm me renditjen tuaj në listën zgjedhore, në listën e kandidatëve për deputet, dhe mbani numrin 7, pa është një farë krahasimi interesant që keni bërë në Facebook, në faqen tuaj të Facebookut. Nëse kemi regjia, e këshim parë edhe tani, në mënyrë që t'jem krejtësisht korekte në ledzimin e asaj. Jo, në fakt, kjo fotografia, po e kam përshimin që po krasoni me James Bondin, por edhe të këshkrimi ju, a i keni thënë që 7 që i konsiderohet si numër me fat, për shkak se janë... Në fakt, thotë kështu Antoni 7. E keni shpërndarë në faqen tua në Facebook një shkrim të Nderim Gashi, ku thotë që Antoni 7, njerëzit numër 7 e konsiderojnë si numër të fatit, duke e lidhërë me atë se java ka 7 dit, janë 7 nota muzikore, 7 dete, 7 kontinente, ekzistojnë 7 mrekullit të botës, 7 rath të universit. Shakespeare ka përshkuar 7 moshët e njeriut, madje edhe kodi i James Bondit ishte 007. Dhe duke ju ka pëlqyer këtë krahasim në shumë po, James Bondit. Do të thotë një përshkrim shumë simpatik, një koincidencë numër 7 me gjitha këto që i numrut. Autori është Nderim Gashi, dhe thjesht... A shenjë dhe vetën si një lojë James Bondi kështu? Ja, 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 unë jam i pregaditur, kam qeni pregaditur, nuk jam ma. A besoni më fakt? Do thot, nuk i kam ma të shkatsi ushtarake që i kam pas me herët. A keni pasë për para së kur James Bondi nështë i krasoj me filmet që kemi parë kështu? Ja, tani kështu është një farë gjeshmërije vizuale këtu që ndrimi e tjera numri, po në fakt asë gjëtë në gjeshme me James Bondi. Nuk kam përveç, do shtë të them kështu, bontonit. Tërko, a besonim fat, pyetja krejt e fundit, me që edhe me fatin e keni lidhur këtë numërin? Nuk është që e përjashtoj fatin, po nuk është fati edhe determinos në disa procese, do tëtë pas edhe angazhime, vetanake, tjera, nuk i lije çdo gjë fatit. Faleminderit shumë, Zoti Shuni, për këtë intervistë. Faleminderit edhe nga ju, ishte kënaqësit jam në emisionin e juaj. Faleminderit shumë, ndërkohë që të nderuar, pas pak do të jenë lajmet në Klan Kosova. Natën e mirë. Natën e mirë.